Administrata Amerikane e Joe Biden nuk beson se Izraeli mund të arrijë një fitore totale ndaj Hamasit në Gaza. Kështu ka deklaruar zëvendës sekretari Amerikan i shtetit Kurt Campbell në një samit për të rinjtë e NATO-s në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ndërsa zyrtarët Amerikani kanë kërkuar Izraelit të ndihmojë në hartimin e një plani të qartë për qeverisjen e Gazës pas luftës, komentet e Campbell janë më të qarta deri më tani nga një zyrtar i lartë amerikan. Ai pranon në mënyrë efektive se strategjia aktuale ushtarake e Izraelit nuk do të sjellë rezultatin që synon. Donjëherë kur ne dëgjojmë nga afër liderët izraelit, ata flasin kryesisht për idenë një fitoreje gjithëpërfshirëse në fushën e betejës, fitore totale. Unë nuk mendoj se kjo është e mundur. Ndërkohë, Shtetet e Bashkuara i kanë dalë në mbrojtje e Izraelit duke hedhur poshtë pretendimet e Organizatës së Kombeve të Bashkuara se në Gaza ka ndodhur gjenocid. Këshilltari i Sigurisë Kombëtare i SHBA-s, Jake Sullivan, tha në një prononcim për mediat se administrata e presidentit Joe Biden nuk e konsideron vrasjet e palestinezëve në Gaza nga Izraeli si gjenocid. Sa kaq administrata e Biden vlerëson se Izraeli ka grumbulluar trupa të mjaftueshme në skajën e Rafahut, në jug të rripit të Gazës për të filluar një inkursion në shkallë të gjerë në ditët në vijim. Lajmi konfirmohet nga CNN. Zyrtarë amerikanë theksojnë për CNN se nuk është e sigurt nëse Tel Avivi ka marrë një vendim përfundimtar për një veprim të tillë, në kundërshtim të hapur të presidentit amerikan. Një nga zyrtarët theksoi se Izraeli nuk kishte arritur të bënte përgatitjet e duhura humanitare përpara se të evakuonte potencialisht më shumë se 1 milion banorë të enklavës palestineze që aktualisht banojnë në Rafah. Më shumë se 35.000 palestinezë në Gaza kanë vdekur sipas zyrtarëve shëndetësor të Gazës.